kuptimin e tij. Kush don me kuptu? Pse? Qysh pse? Ku tregoi? Pse nuk shajti? Pse nuk tha hajvan? 50%. Pse nuk o nervoz? Pse është i relaksu? Pse o fitus plebiscitar? Dhe unë Albin Kurti veç don me qeveris me dominancë plot, nuk do bashkëpunim, mashtrim është, çdo fjalë e tij për bashkëpunim, nuk don bashkëpunim, po nënshtrim, dhe këta ju kanë nënshtru, opozita e mjerë e deritashme e Kosovës është nënshtru, i ka mbështet gjitha agjendat vendore ndërkombëtare të tij, e thash ma herët, nacionalizmin e shekullit 19 dhe aspektin socialist, se jo mo socialdemokrat, me shpërnda buxhetin ndihma edhe në blerje vote, urdhnoni, le të vazhdojnë. Fjala si fjalë, nëse e morëm të shkëputun nga konteksti i 9 shkurtit, është fjalë për një burrë i cili po don i cili po don me dëshmu që ka me ja nis punës. Menjëherë, nuk ka me denigru mo mediat, nuk ka me sha mo gjitha strukturat e gjykatat e sindikatat e mediat e opozitën, po ka me kqyr punët e veta. Populli i Kosovës i ka dhënë përgjegjësi të madhe. Dhe këtë përgjegjësi zoti Kurti duhet me përmbush mënyrën ma shembullore të mundshme. Përndryshe, në çdo eskivim nga përgjegjësia e madhe që ju ka dhënë prej popullit të Kosovës, çon bllokim me në ku zgjedhet presidenti përkatësisht. Ai nuk i ka 80 vota me.